Ai paske fut tru, paske ndez atë shporetin me flakën artificiale, aty si E e shave. Shtriva i fije trupin, çova kam ti fije përpjet, në kuptimin e mirë të fjalës. Se ka edhe kam të përpjet në kuptimin e keq të fjalës. Pra, subscribe janë Mario, i subscribe kanalin tonë YouTube, pin të kena komentin për Juli Deda fituesit, fitues gjithmonë Juli. Finalisti i parë Gjezi, Rozana do fitoj. Joni, Ha, Ai- më Mario. Ai poltroni ku ndodhet e ulën Neda, kam fillu me ken supersticioz, kam fillu me menu që se ka fajin as Neda, e ka fajin poltroni. Po, është i mallkum. Ma. Është i mallkum. Do të thënë, vend që të fillojnë, do të thënë dikush që vjen mas atij që ka ik prej ka thy qafën prej atij poltron, Fiks ka thy qafën. Duhet marrin mundimin me u ul te ai poltron, sepse ka kuptu pra gabimet e paraardhësit. Pra, s'duhet me basi, nuk duhet me basi s'po thona në fjalë. Po vjet kush ka kanë kot, më fal se e kam harru? Vjet ka kanë Orin e Bijaj. Orin e Bijaj, edhe Ori, edhe Ori një ashtu. Shoqja e Julit. Le që se Shoqja e partisë. Le që se shifte bikun ish. Pra tani Shoqja e Julit e partisë i tha Juli se edhe lere të shi, se edhe ti e ke gjujt hedin, pa hec se të shi, të shi. A kupton desh nivel shkote Ori? Nëse, hajde se përfundoja mandatin e tana, hajde. Shumë problem. Shumë problem kjo Neda, shumë problem. Në vend që me ndihmu të paktën se pak janë gropta lojtarët, në vend që me ndihmu me i orientu me ashtu, futet e bëhet lojtare. Ne Edhe vetëm të i bani, ne i ban Laertit me këtë punë se Laerti ka cen të bukur i tu. Domethënë i tu pak mund të kërkohet i zgjidhje nga Laerti. Kurse edhe Jacqueline, po patjetër, marr, po patjetër, pra, prej asaj është mallku. Po. Po para kësaj Zhapikut, kush ka kanë marrë? Ka kanë ajo Se ti e vep ti njeh ta zonë, nuk e njoh. Balina, Bodinaku. Balina. Au, po. E ma, jo. Pra tan po ken, nuk ka ken keq atëherë. Mund ka pas pëlqy, mund pas pëlqy Angel, Shira. Një herë që u patar me zëvendësu se nuk e di çfarë. Ka ardhur me zëvendësu vjet Orin pra. Pa Orin se ishte për kryeministër, ishte kandidate për kryeministër, pra. Po. Edhe pa pra duhet ka më mundësi me gjetë, pra, ka mundësi me gjetë njerëz më buçet. Por edhe duhet me kanë i fort, për shembull me pranu me veten me dalë me bën një që ban Neda i tash, domethënë. Po pra, si, ose sikur ja kanë sikur ja kanë caktuar që duhet të jesh pak kuna të shti me pra se po me kanë tan një, po me tund kryt, po tan, pra do një fije. Jo, më Arbri nuk e tund kryt, po e pëlcet bukur. Jo, po të jenë të dy një mendim, si Arbi, si Neda, me tund, po flet një e tund kryt tjetri, ose flet tjetri, nuk duhet pak kontra, duhet me kanë pak luftë, si bëjmë unë e ti për shembull. Na jena natyrale, po ato janë të paguar për me kanë kundra. A kupton? Apo s'është? Poltronin thot me e çu në parlament, thot Hans Trajer. Propozon që poltronin me e çu në parlament me thy qafën tanë, si më thonë. E bukur Hans, e bukur. Nëse më mirë se ata pse nuk konflikti i stisun nxjerr në pah dy gjana, i hap një terren me lujt Laerti, edhe me bë diçka Gerta se me të vërtet Gerta ka një gjë të keqe tan sezonin. E ka atë gjën e ftohtë për bukuri, po nuk është iniciativa saj, kurr, për asnjë gjë. Është gjithmonë Gerta duke shku pra me i thënë atij tjetrit, ti pra ti e ke bë, po mirë më lënë rahat. Unë e kisha neutralizu Gertën duke i thënë mirë, ke shumë drejt, po më lënë rahat. Po t'ja kishin bë Gertës tani, kështu po, ke po, jam më i poshtë në botë, ke drejt, po më lënë rahat veç. Tamam. Ti jap krejt drejt, më mos u lodh hiç, ke drejt, më lënë rahat. Po ja bani i kyt Gertës, Gerta do kishte Gertës nuk do t'i kthehet dot kush mbrapsht. E kupton se Gerta nuk ka bë diçka që më shku dikush mu kacavjar te Gerta, është e kundërta gjithmonë. Po për ta nolli shtu, po për ta nolli shtu, ba me ja thonë një kyt që pa mirë, dakor, pa, kjo është e dobët si argument me thënë, pa, një ashtu si thu ti është edhe me vazhdu. Nuk mundesh aty mbrenda. Ndoshta ajo është bëhet kjo, po mbrenda është shumë e vështirë me ndaj me thënë, po, se po ja le një merr zemër. Po, si merr zemër. Sikurse edhe këtë punën që po diskutonin për punën e higjienës, se me la pjatën apo me majt pastër ose ndonjë gjë, unë kam kuptu prej disa sezonesh janë që këto e perceptojnë si dobësi ba me ka njeri i rregullt. Po s'të A ta gjerë pra, më mirë. Do të thonë pra, janë janë të bazuar në mentalitetin e bullizimit. Në qoftë se ti je i rregullt që palos rrobat apo e, pas, e rregullon krevatin apo lan pjatat, ban një punë vullnetare për gjithë grupin, a pastron në shtëpia, ban me hangër, gjithë secili prej këtyre brenda vetit e quan sikur mos ndoshta unë po tregohem gomari, pra lolo. Po pas atë kuzhinierin që ka gatu prej mjesit deri në darkë i shkreti vjet. Një djali. Alfiona? Po. Ai djali i mirë. Prej mjesit deri në darkë, fishek. Fishek. Pra, fishek. Po, nuk nuk pinu i më marrë këto gjëra të mira më burr. Ashtu, ja edhe tan personazhet e mirë kanë ik. Me kyt me Ja, po edhe, edhe dengun, po, po mirë, ka ka shumë e kollajt, ashtu të Andresa të vje i bin në tavolinë të buksun, për shembull, me gjithë çorapet. Po, ban, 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 del prime. Për zotin del prime, po, po e fute prek. Do të njifesh për një histori të tërë si person i shpifun, apo jo? Brek në got. Ta fut që, tak? Po, edhe ty hell në gjë me pi, se s'po bëjmë reklamë, edhe ty, ty e pi, që ka më mi thënë që? Problemi është se do të një, do të mahesh mend jetë e mot si një person i shpifun. Apo jo? Jo, s'ma, këtu në Big, Big s'mahen mend për për gjana Po pse? Po, kanë ba, për çfarë bash? Nëse ti e ke shkaktu lojën tënde, debatin e madh me i to gjeste, i bjen që ke ti je iniciativa e shpifësirës. Po ka nga ato që thonë, i malli e ma, ku të shkoj mere, ja fut brek në goti, i malli e. Kodi, kodi. Pra dhe ka interpretim, interpretim, ama. Ma dhe thonë, për me, për me pas edukatë e kështu, shkon në shtëpi tande, po, na dhe na me pas spektakël, ti mund të me ja thu, s'thuj gotën ftyrës të njeri, da, ti fuq brek në vesh në kujta. Janë, janë ty na pan, janë ty na pështet njerëzit mu fut në Big Brother, janë, si do na me bo. Qofse, Vitin tjetër, kupton. Qofse, Vitin tjetër. A se kena Dorna, më marrë, se kena dorna. Se kena me bo një, kush dojnë të bëjnë një peticion. Jo se kena dorë ne me himër, se aty, aty a ba pazar, më, aty shkon e bini ma i kafe, del, shkon e bini 500 në kafe në gesë, e ke lira në kafe sheku. Ja ma, s'është për këtë, pa se kena dorë, s'lajnë me lujt, s'lajnë me lujt, s'ke gjanë dorë ti, s'është fair. Hin tjetri del prej murit, çohet, vjen, shkon tjetri du me dal, hin, Del, Unë mendoj që loja e Big Brotherit fitohet para se me hi. Në qoftë se nuk e ke fitu para se me hi në Big Brother, nuk e fiton kur futesh. Unë do unë do kisha hin qoftë se nuk është me vipa. Se vetëm një e vipave që këto kanë hall mos me ba ligjet e forta. Ne kena nevojë për ato të vipave. Ne kena nevojë për ndryshe ba me kanë, ba me kanë njerëz të thjeshtë janë rregull të tonë. Edhe kur hiqen, kur janë hipokrite, kur që se kanë turp. Du loj me të barabartë për tanë, me kanë fair, dhe mas me pas problem me me hek mu një gabim me ba, që është tjetër në rrallë, tu s'ke vipa ma, ke me fut, mërë thënë, na kena fut, imagjino, Endri, ku shkon kena ato, Miki, Liki, Viki, a imagjinon ku është puna, kështu që prandaj s'mundën me nxjerr precedenti, i precedente, kena thonë marrë precedenti është kur nuk është fair loja, ka prej këty janë mërzita e njerëzve. Kanë bë gabime, s'kan mujt me nxjerr, janë bë zarfet e zi si kena thonë ne. Pushime all inclusive. Zarfi i zi ka drill, ka drill për parë. Edhe këto që janë me me prapashtesën VIP te ky Big Brother tashmë janë, e ishin të diskutu një ditë. Pa. VIP duhet jetë të paktën dikush që gëzon privilegje jashtë, pra kur futet në dyqan, njerëzit thonë u fut filani. Kur hin në lokal, a di, e imagjinon tash për shembull hin Aldoja para Big Brotherit, hin Aldoja me pi një kafe te një kafene. Po. Edhe njerëzit që tonë thënë kryt, u hini ky. Kush më? Hini ky. Para se me hin Big Brother edhe kur kur ka porosit kafen se kanë marrë konsiderat, ka thënë, djali të lutem një kafe dhe një ujë, po ço shko merri veti, ka thënë, e kupton. Pra, minimumi, në kuptimin thojza VIP, e VIP i njohur pra, që të rrek vëmendjen kur pra gëzon një privilegj, një reputacion publik. Laerti është, pa tjetër, se shkruaj Laerti, po. Frederik Noci, po, është, Është Frederik Noci, po nuk është tu. Nuk është tu. Në rregull. Po, tjetër program. Po pra, janë shumë tjerë, 80%, 90% nuk nuk janë VIP aty, nuk njihen, kështu që ose po, mirë e ka drejt, ose Rozana pra, që sa VIP është, sa që të bën ty me ik nga lokali, se të thotë Rozana marrë, se mendon që po më ndjek mua tash. Rozana të bën me ik nga lokali, po shumë bukur, atëherë është VIP, pra ti reagon. Për mirë ose për keq. Por ka disa për shembull Mikea, Maketi, Makeli, Likeli, Rizarta, Rizarta. Rizarta. Hajde Rizarta se i ka ble një 198.000 follower në Instagram. Po, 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 edhe Jozi. Edhe Jozi, po. Ça thoj për? Jozi. Me pa pa Jozi ti, ça kishe thonë? Me pa pa në lokal. Këtë s'e dina ne, Jozi ndoshta ba me, ba me shku diku në ne ka Lugina Patoku, Patoku, që janë ato? Si e kanë ato? Laguna, ja Lugina. Laguna Patoku. Këto gjanat ndoshta, ndoshta gabojnë ne. Kur shkon në Jozi aty është për smart. Filloi na thot Lina që e përshëndesim me tasa. Me tasa si kishe? Filloi edhe 15 sekonda. Hajde shohim. Pra, Joni, pra, Joni, a, ki, kishe drejt ti që të shi jam të u mundu mi lëndizu mi dhon një shtys aty në që duhet me kanë finalista. Unë mendoj që ta bajnë bikun me jo vipa dhe të futet edhe Rozana, si me thonë, edhe Laerti, të thotë të kenë një privilegj Edhe të e cili Gerta, edhe Gerta. Po, të ato që me zjarë jashtë. Hajde marrë filloj. Shohim të shi inshallah ka në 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 pa pa me të shi. Shohim. Zjarr, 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 zjarr. Zjarr faleminderit vitin tjetër ju të dyve. Vitin tjetër. Luizi Fan. Me ndihmë të Zotit. Luizi Fan, shumë bukur. Po na kthen, po na kthen reston, po na kthen reston. Inshallah, po ku më ku Pafshim.